Armando Leka është zgjedhur me shumicë votash drejtuesi i Këshillit Studentor në Universitetin Luiz Gurakuqi të Shkodrës. Ai është student në vitin e dytë bachelor dega financë kontabilitet në Fakultetin Ekonomik, ndërsa në total mori 400 vota, për kundrejt 225 votash të marra nga Jola Martini. Duke i falenderuar të gjithë për mbështetjen, Leka i premton se do t'jetë zëri studentëve shkodran për çdo problematik që ata do të kenë. Jo një shprej falenderimit sinqerta për mbështetjen e jashtë zakonshme për kthimin në votë në zgjedhjet studentore për këshillat studentore. Është një emocion i veçantë për një mbështetje tillë masive, por duhet garantoj çdo student që zëri dhe drejtat e tyre do të dëgjohen dhe do zbatohen sikur më parë. Këshilla studentore kanë për objektiv, detyrë dhe qëllime të mbrojnë zërin e studentëve, të atëqojnë atë në instancat më të larta të institucionit, si dhe të veprojnë për zgjidhjen e tyre në çdo moment për më të mirën e mundshme. Ne do punojmë për zgjidhjen e këtyre problematikave, ku kryesisht janë tarifat, është infrastruktura, është mënyra menaxhimit, si dhe problemet e tjera të procesit dhe jetës studentore. Nga 4.000 student që ishin me të drejtë vote në zgjedhjet e anëtarëve të Këshillit Studentor dhe drejtuesit e këshillave studentor të fakulteteve, morën pjesë rreth 830. Krahas Armando Lekajt, i cili mori më shumë vota dhe automatikisht u zgjodh drejtuesi i Këshillit Studentor, me votat e tyre studentët zgjodhen për çdo fakultet nga tre përfaqësues. Infrastruktura, tarifat e larta ishin disa prej ankesave që studentët kanë adresuar në Këshillin Studentor.